Konflikti me hunj, thika, shkopa, bejsbolli e deri tek përdorimi armëve të zjarrit në Fier që më pas solli përplasjen e armatosur brenda ambienteve të spitalit të Fierit, ndodhi si pasojë një shikimi të shtrembër të ftohtë mes Mili Monellarit dhe Donjan Zhapaj, i cili ishte në shoqërinë të fejuarës së tij. Donjan Zhapaj ka deklaruar se rreth orës 18 të datës 31 gusht 2019, kur po shoqëronte me makinë të fejuarën për në banesën e prindërve të saj, është shkëmbyer me makinë me Mili Monellarin, i cili ka ngulur syt por nuk kanë folur. Kur Donjani është kthyer në shtëpi bashkë me babain e tij Aleksandrin dhe vëllain tjetër Aldo, janë ulur në kafe kur i ka telefonuar Mili Monellari, i cili po ashtu e ka ftuar në kafe në një lokal me emrin Darion. Donjani nuk i ka treguar vëllait e babait për këtë ftesë dhe kur ka mbritur në lokal tip fast food, ka takuar Milin, ndërsa persona të tjerë qëndronin larg. Aty është afruar fillimisht Gaz Braça, i cili i ka thënë që Mili është kunati i tij dhe e ka kërkuar të sqaronte se çfarë kishte me të. Ai e ka sharë dhe e ka goditur me grusht në sup, por Donjan Zhapaj nuk ka reaguar dhe është lërguar. Më pas ai ka treguar të atit dhe vëllait që kishte bërë sherr me djemtë e qeren Braças, kjo i fundit një ish zëvendës kryetar komunën e Levan dhe person me precedent penal e lidhje politike në qarkun e Fierit. Më pas të dyja palët do të ritakoheshin në një kafene të quajtur 4A me qëllim sqarimin e konfliktit. Donjani kishte lajmëruar edhe të vëllain Gentian Zhapajin, i cili ishte nisur më njëherë nga Vlora, por këtë herë të dyja palët kanë shkuar të rigrupuara dhe të pajisura me armë zjarri, thika, shkopa bejsbolli, shkopinje sende të ndryshme dhe në vend që të sqaroheshin, janë rrahur keqas me njëri tjetrin, sherr që më pas u përshkallëzua deri në përdorimin e armëve brenda ambienteve të urgjencës spitalore të Fierit. Në këtë përplasje në lokal tre vëllezërit Zhapaj kanë mbetur të dëmtuar. I dëmtuar ka mbetur me thikë në barkë edhe Klajdi Lamaj, i cili ka filluar të bërtas o më çpuan dhe ka kërkuar ndihmë kamarerit të lokalit që të hiqte thikën që kishte në krahun e djathtë në fund të barkut, dhe kamarieri ja ka hequr thikën e ngulur. Ndërsa Aleksander Zhapaj, kur ka parë tre djemtë të tij të shtrirë në dy shemene lokalit dhe njërin prej tyre që bërtiste, qelloi se na vran. Ka qelluar një herë të vetme me çiftën që e kishte marrë me vete dhe e kishte me leje. Kjo goditje me armë në ajër ka sjell largimin nga ngjarja e grupit të drejtuar nga djemtë e qeren Braças, duke zhvendosur përleshin këtë herë me armë brenda ambienteve të urgjencës së spitalit të Fierit, që ka solli ngritje në këmbë të organeve shtetërore të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kjo pasi arma që u përdor për të kryer krimin brenda në spital ishte një automatik Kalashnikov që mbaj në krah nga efektivi i policisë së Fierit Arjan Memaj.